Fal zotri, jem prej televizionit. Sa i respektoni shejat e komunikacionit? Vallai, shejat i respektoj maksimum, në temën sa të muj këqyri mi respektu. E, shpejtësinë, sa e respektoni? Shpejtësinë, unë nuk voziti shpejt, në qytet për shembull 180 deri në 220, qaty sillna, nuk voziti shumë shpejt se përmi 220 nuk voziti, se s'ka kuptim dhe i then rregullat. E, këta tregues a i përdorni gjatë ngasjes të, të automjetit? Vallai, këta nuk i përdori fort se tybe më shkojnë nerva këta çak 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 çak. Më shkojnë nerva s'i përdori rrallë. E semaforat zotëri a ju pengojnë a Semaforat vallai unë me ngu i kisha hek krejt. Çka është ajo? Veç pengesë ajo. Edhe të kuqen me prit njeri 78 sekunda, shka njeri për gut dikona me pi një kafe në sen. Unë i kisha hek, nuk pritet. A di ku shkojnë për 78 sekunda? Hupi. Zotëri, e pajisjet kështu të automjetit a i keni krejt? Po i kam krejt. Për me shku dikun në natyrë i kam krejt. Me dyshek, me top, me pumpa, me këto i kam krejt. Çka ka nevojë? E kam dorën për papa, rrushin e kam që s'e kam nxit hala këtu përpara. Don, jam i përgatitun për me shku dikun për rrugë. E me shkelë, a ke shkel najkon najherë, kështu atë ka rastis. Vallaj, sivjet, s'kum shkel hale, kërkon vjet e parvjet, po, sivjet hale, të këqyrëm. Para një dy ditë njoni shtu për pak më ka shtu shtoj vija të bardha, e një ka trotuar s'mujta me nxon, e kum njek deri në shtëpi. Po i një mrena s'mujta me nxon e jom tu këqyr besoj që tu këqyri sa ma shumë këqyr mujsha me shkel një kanë si. Faleminderit, sukses. Sukses edhe ju, faleminderit.